nuk s'ka lidhje që thoshtë Fatmiri këtu se i ka kolegë që ja përcjellin. Merë një shenime. Fatmir Limaj, si duket, edhe pse ka qenë qeveri gjatë, ka arruhe që kur bëhet fjallë për 100 ditë e qeverisë, gjithë ministrat kanë drejt dhe duhet të flasin për punën e vetë. Dhe jo vetëm kryeministri apo zarens kryeministri. Do të ishte fyemje për kuvendin e Republikës Kosovës. Nëse se cili minister, Fatmir, ku do që je, po ta tham tash, nuk do ta mirë të fjallën dhe t'ju përgjigjej observimeve veç e veç të deputetve. Prandaj, përpjekja për ta luajtur këtu një farë interpretuosit kanunit, si gjdim Fatmiri me që jenë ka jërë, është totalisht e dështuame. Ai kanune mund të interpretoj diku tjetër, po janë kuvend Kosovës. Kuvendi i Kosovës sot po debaton për 100 dit qeveris Mustafa, dhe se cili antari kabinetit Mustafa është i obliguar të flasë para jush dhe të tregoj qka ka bëjë gjatë 100 ditëve të kaluara. Falënderit shumë.